Edhe pse pranoj se duke qenë në ngarkim me mbrojtjen e ish presidentit, përgjegjësia përfundimtare për incidentin e Donald Trumpit i takon agjensisë së drejtuar prej saj, shefja e shërbimit sekret amerikan, Kimberly Chittle, sërish tha se nuk ka ndërmend të jap dorëheqjen. Në një intervist për rrjetin televiziv ABC News, Chittle e theksoj se nuk planifikon largimin nga detyra dhe se agjensia që drejton do të vazhdoj të jetë transparente dhe të komunikoj me publikun. Shërbimi sekret shprehu mbështetjen një ditë më parë për policinë lokale, mes breshërisë së kritikave të lidhura me sigurinë në tubimin elektoral të së shtunës, në Butler të Pensilvanisë, ku një 20 vjeçar qelloi me armë zjarri ndaj ish kreut të shtëpisë së bardhë, duke e lënduar në vesh. U jemi thellësisht mirënjohës oficerëve që vrapuan drejt rrezikut për të gjetur personin armatosur dhe të gjithë partnerëve tanë lokal për angazhimin e tyre të palëkundur, thuhej në një deklaratë të shërbimit sekret. Çdo lajm që sugjeron se shërbimi sekret fajson strukturat lokale të zbatimit të ligjit mbi ngjarjen e të shtunës, thjesht nuk është i vërtet, theksohej aty. Zyrtarët megjithatë tani po kërkojnë të dinë se si një person i armatosur arriti të afrohej aq shumë dhe të ngjitej në majt të një ndërtese, nga ku të qëllonte ish presidentin, teksa dëshmitar në vend ngjarje kishin bërtitur në drejtim të punonjësve të sigurisë, duke i treguar me gisht personin e dyshimt mbi çati.